Με τους δεδοτέτοι αν το κομμάτι θα τους σκοτώ, δεν θα μιλά πλήσια Aktualisht në vitin 2019 kemi 152.000 aplikime nga regjistri dhe 11.000 aplikime për regjistrim në lirë. Në total, me shërbimin online do kursim 3159 punë. Dhe kemi parë edhe dokumentat, dhe janë 248 dokumenta që do prezantojmë. Dhe mendojmë që ky është një hap shumë i madh përpara edhe për adresimin e kërkesave të biznesit, por edhe për të parë nga pjesa jonë e brendshme të gjithë dokumentat të cilat janë të nevojshme për ju të vendosur. Po ta shikojmë edhe një listë, deri dje kanë qenë të gjithë sportet listë të vendosur në ekran dhe këtu vini subjektet për në shërbime. Sot, që nga dita e sot, ne kemi vendosur subjekti në kratë sportetiste, që do të thotë që nuk punon sportetiste për të, po i të regon ati se qërë duhet të. Këto janë për gjitha pjesën e shërbimet, dhe të registrimit, dhe të licenstimit, gjithashtu kemi qënë edhe një sportet të dedikuar për gjitha shërbimet që meren me bulë elektronika. Se po të shohim në total, në nëmëri që ta ministrë, 83.220 shërbime janë ofruar vetëm me bulë elektronike. Bulë elektronike është shërbimi që i duhet biznesit më shumë në banka, në pjesëmarrjen e tenderave publik dhe është vetëm një ekstrakt i thjeshtë, një ekstrakt i historik, i shkarkushëm me një herë. Këtu po bëhet një aplikim për regjistrim. Së parë, po regjistrojmë biznesin online. Tiranë. Edhe aty të rrë. Shumë në Mselin. Është adresë kërësore. Ruaj. Këtë api tjetër. Api tjetër. Këtë janë të dhënat që merë nda automatikisht nga Albania. Ndërveprimi sistemeve bënd të mundur që shumica e formave të para plëcojen automatikisht me të dhënat që bërë registratë. Se banimi. Është e njëjtë a me po. Vetëm dhe me sigurush selektohemi dhe datën, vetëm një ishe datës 3, të gjitha ishe të datës 5 në darë të sotë për Mi dida, në ratë që kojtë tu, po dhe që jeni këtë në pritje, po përbëj në rastin. Nga sot, do të keni të mundurë që ta bëni këtë punë parë të fare. Fare. Pra, mjafton që të hyni tek portali Albania, tek qendra kombëtare e biznesit dhe të bëni aplikimin. Dhe nga sot nuk do keni më nevojë të sillni me vete dosjet siç i keni më duar,
ku të ketë dokumenta shtetërore. Sepse të gjithë dokumenta shtetërore që ju kërkohen, që janë kërkuar dhe tani, do të duhet t'i marri për ju vetë që KGB-ja. Dhe po kështu edhe në shërbimet e tjera. Pra juve thjesht duhet të aplikoni dhe të vendosni aty vetëm dokumentat që janë individuale. Pra, nuk e di, një dokument banke, një vërtetim që merret individualisht nga sektori privat, por jo dokumenta që merren në zyrat e shtetit. Dhe kjo do t'ja u bëj shumë të lehtë punë. Dhe pastaj do merrni përgjigjen në një herë në kohë dhe s'keni më nevojë. Pra regjistrimin e biznesit ju e bëni për faktikisht pak minuta. Ndërsa tashi me këtë, siç e kemi në spotele, vetëm koha e fundit e llogaritur nga ne shkon në afro 30 minuta, nga marja e kupunë, qëndrimi në sallë, ulja në sportel. Po, po, ndërkohë shkon edhe një orë ardhja deri këtu, po shkon edhe një orë kur vjen prapë atje, po shkon edhe një 5 orë kur vjen ndonjëri nga Tirana, që vjen. Okej. Bash. Jo, po do ta kishit bërë përpara, do ta bëni tani dhe nuk do ta zgjasni sepse çdo ditë është një ditë për njerëzit. Kështu që aty vazhdojnë krasitë, kërkohen dokumenta që nuk e di çfarë po çon. Duhet të jetë shumë e thjeshtë, shumë elementare dhe duhet bëhet afuese pastaj ato dokumenta që kërkohen. Pa fund janë vetëm problem për njerëzit sepse krijojnë stres dhe krijojnë zvarritje brenda administratës, se dhe duhet shkojnë të fyjnë të lexojnë çdo dokument, njëherë lexojnë mirë, njëherë s'i lexojnë mirë, pastaj thonë njerëzve po priset të ndonjë. Kjo, jo po s'është, kjo duhet të lirë. Kështu që të duhet, domthonë këto kohë, një muaj, dy muaj, duhet të vazhdojmë të asistojmë në sportel, pastaj do të ndihmojmë sportelin përfundimisht, dhe pastaj do të jetë pak e vështirë më në parë, po njerëzit do të kuptojnë rreth që kjo është rruga më fantastike dhe s'ka nevojë fare. Marrin rrugën, vin këtu, të rritë presin atje si stacionin e trenit, të hynë, do të mbrojë. Dhe është e mundur. Duhet vetëm pushuar mindset-i që nga drejtues. Që nga pikë drejtues, tek ata që kanë duhet ndryshuar, duhet të kuptuar që është koha për t'i lehtësuar maksimalisht të gjitha këto lloje procedurash dhe përfaqësh plotën ato dokumenta aty që ju kërkojnë njerëzve mal me dosje për të regjistruar i biznes. Do të jetë okay, zhuar, biti mbarë. Po, si da zhuar, se thashe... Bëjkita i së shumë? E dhe shumë.